Ça do, këtë, këtë do. Jo, dua të futem të bëja pirolin. Faleminderit. Të lumshin durët. Atëherë është radha jote. Duhet marr një nga gotat. Po, mund ta marrësh. Provova, ndërkohë do provoj edhe këtë tëndën tani. Ajo ishte mirë të provote Po, atë e fillim. provojnë në fillim. E provova, e provova. Okej. Dhe pra, Okej. në fillim, bërë edhe shpjegimin. Akull. Ah, po. Po thash ta hapja një herë. Akull, s'ka problem. Ta bën gati. Unë nuk futem do në det pa pi një kështu. E kam kështu. Gota duhet mbushur plot, ë? Në këtë pjesë unë nuk mund të tregoj më pastaj sepse unë Bravo. Me sa shoh, Egli është me kujdes. Rreze dielli pas keni marrë pjesërisht përveç teje, përveç teje, përveç Po teje. shiko, unë nuk më kap dielli shumë. Po rrim kishin gjatë gjithë kohës. Nuk e kap asgjë. E përcjell, ë, është Po, mes direkt, për mes, direkt. apo se për ta kap e kap, apo po e përcjell, e drejtë, e drejtë, e drejtë, e drejtë, e drejtë. Na kap ne të tjerëve, kupton, na bën gjëmën ne të tjerëve. E mbajmë, prandaj. Se ne e mbajmë. Ah, Normal. lutem. Nuk po e shoh portokallën. Tani me këtë do Po, Limon shumë pak, des të rozin, të lutem. Jo, nuk e shtyp. Këtu shtyp. Po, E, me nga dalë. provoje, mos ki frikë. Mirë e ke, shumë mirë, bravo. Ah, Mjafton? Mos më pyet, vazhdo, vapro. Tani mjafton. Është e sigurt. Sa flet. Do më merrni të punoj atje me ju. A? Po, po. Jo, do trasim stafin, do bëjmë nga një kështu të gjithëve. Mirë di. Ëndra ime e bananës. Është. Po. Gjë më bukur se të mund njohësh njerëz të rinj. Të do të mirë. Faleminderit. Shijoj edhe ti vetë. Faleminderit. Do të shkojmë atje?